Vlerësimi bëhet pas 5 ciklave. Shkojmë 32, 32, domethënë 5 cikle dhe vlerësojmë. Çka vlerësojmë? Ari kemi rikthy. Dhe nëse kemi rikthy, atëherë domethënë pulsin, dhe nuk e kemi kthy frymarrjen, ofrojmë vetëm frymarrje shpëtuese. E kthyme edhe frymarrjen, nuk e kemi kthy vedin, atëherë kthejmë në krah. Ruajmë temperaturën trupore dhe presim personelin shëndetësor, domethënë derisa në vijnë vendin e ngjarjes. Nëse kemi pas fatin me ardha ta marrë po. 32. Po, dhe më thonë baza ke e fort, atëherë, nuk ka rënsi cilën dorë e vendosin fillimisht, dorën e majta, dorën e djathtë, e vendosni dorën të cilën ju e ndjeni më dominante, dhe më thonë, është opcionale, pra një rëndorë e vendosi mes gjoksit, në sternum drejtim të thindave. Mes gjoksit, jo është sternim, jo, në mes gjoksit, në qëndër, drejt në zamër, dhe më thonë me prekat një kardin, atë muskulin e zamër. Se në këtë mendojmë që zamër ë Po, zëmra është në qëndër, po, vetëm majnë e ka të këthyrë nga anë e majnë. Dhe në ku përqesim këtë piesën kockorët e dorës, apo rënin e dorës, që është dërshuaje? E vendosim në mes të gjoksit, në qëndër të gjoksit. Shikoj, në drejtim të thimtave, shikoj gishti mes në drejtim të thimtave, shikoj kemi një ashtë të vogël që quhet procesus xifoideus, dhe më thonë shërben për ndarjen e brinjeve. Vetëm 1 cm mbi procesus xifoideus, dorën tjetër mbi të parën. I lidhim gishtrinit. Po, i lidhim gishtrinit se mundën edhe më na rshit gishtrinit. Dhe më thonë, kur filloj me shtyp, bryllet, dhe më thonë, është ndaluar mu thy. Sepse kjo donë shkasi fizike, shtypja në gjokës donë edhe shkasi fizike, është ndaluar mu thy. Dhe më thonë, krahu jonë duhet të jetë drejt me gjokësin, dhe më thonë drejt me gjokësin, drejt me gjokësin. Dhe dorat jetër në bitë parë, na shtypim dhe më thonë me fuqit të krahut, jo me shuplak të dorë, dhe më thonë me fuqit të krahut. Se disa kemi pozitën e përstachme, dhe më thonë, edhe fillojmë me shtypë. Neve nga vjenë më le, dhe më thonë, shambull përbënë, kudo që e shevni, personi rritur rani moje në tokë, edhe fëmiju në tokë, foshni edhe përsalin, duri mundesh në tavolinë, sepse e mbanë tavolina, edhe neve nga vjenë më le. Mirë, po në këtë rast, shambull përbënë, me kemi këtë pozicion, për konsiderojmë që është tokë, edhe fillojmë me shtypë. Dhe më thonë, shtypje duhet me qenë ritmike, dhe ritmi është kë. Para se me fillu me shtypë, është të rëndësishme me të regu që thelësia shtypjeve në gjokës të ki rritur i duhet me qenë 5-6 cm. Dhe më thonë, një thelësi, për kjo është arsua që kemi thënë, dhe më thonë, donë edhe shkasi fizike, 5-6 cm. Kozë gjatëja, prej një frimuarin, frimuarin tjetër, gjdo 5-6 sekonda, kemi fjallin për të rriturit. Brenda minuti duhet të bëjmë 100, jo më shumë se 120 shtypje në gjokës, dhe shtypje duhet me konë ritmike. Dhe ritmi është kë, 1, 2, 3, 4, 5. Dhe më thonë këtë njërë, pra 2 brenda sekundit, që i bje, pra... A në të rëgën duke i bo, se ma mirë i kuptojnë që publiku që ashtu. Atëherë, se të shojmë se në ashtë pak pozita ashtë... Po, provaje. Fek nëse mundesh me vendosë edhe t'i komën, mësë me leviz... Po, leviz kjo, se nëse e bënë të poshtë, nuk leviz. Qështu? Dhe më thonë, ka të shumë duke me shtypë. Okej. Dhe më thonë këtë njërë, mirë po është e rëndësishme me specifiku, që nëse je vetëm, dhe më thonë edhe kime shtypë në gjokëse dhe kime dhonë frimë vetë, dhe nuk është e thjesht lodhësh, dhe më thonë mos numëro me zë, ti numëron vetë, dheri sa ti bëjsh 30, sepse e din, kur i bane 30, dhe këthesh edhe ja frimë, mirë po, dhe më thonë, nëse jemi dy shpëtimtar, njëri shtypë dhe tjetëri, dhe më thonë, je frimë, dhe është rëndësishme që fillimisht, përsëri për them, mos numro me zë, numro pa zë, mirë po kur të frosh, dikon të shambull për bëjmë këde 27, atëherë shkoj me zë, 27, 28, 29, 30. Dhe më thonë, momentin që ndëgjon shpëtimtari tjetër, numri 27, përgadit kohë. A du të gjithë qysh me dalë në atë ana, nuk ka rëndësi cilë në anë dalë, në anë në majta, po anë në djatë. Dhe më thonë, 1 cm për mbi këtë vrimen në mes eshtrave këto, 1 cm për mi, edhe i vendosi durë qështu. Dhe më thonë, pjesën kockore të dorës, nëse më falë, dhe më thonë që kjo pjesa kockore të dorës. E këtë pjesën kockore të dorës, dhe më thonë, e vendosën falë të utëm, në mes gjokësit, qështu. Këto 1 cm, e ki i lidhë gjishtrinjet, edhe filon me shtypë, shtypjet ritmike. Po, hajde, shkojmë, më shumë, a mundemi shpejt, thell, fort. Shkojmë, 1, 2, 3, bukur. Edhe më thellë, nëse mundesh? Po pja thejnë brit. Edhe nëse ja thejnë brit, për në shpëtu jetën. Ma miro me shpëtu jetën. Po, dhe më thonë, s'ka ranimim të mirë për të mirë të brinjeve. Mas të rëtërve, dhe më thonë, japim frymë në gojë.